Parashikimi i motit në RTS. Shikues të radio televizionit shqiptar, për shëndetje. Ju njohë prognozën sinoptike duke analizuar formacionet barike në shkallë europiane. Shtjella ciklonike e cila përfshiu vendin ton tashmë po zhvendose drejt Ballkanit juglindor, duke humbur pritet mirësim gradual i kushteve atmosferike. Pra dita e sotme në vendin ton u dominua nga aktjellime në zonën perëndimore, ndërsa në jug dhe juglindje pati rreshe shiu dhe bori në orët e para të mëngjesit. Temperaturat pësuan rënien në mëngjes në zonat malore minus 3-4 gradë, zona e ulët 3-12, zonat bregdetare 4, maksimumi 12 gradë. E ndërsa Kosova për ditën e njëjtë, moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira mesatare. Temperatura do të zbresi në mëngjes minus 6, minus 4 grad, ndërsa temperaturat maksimale do të luhaten 0, maksimumi 4 grad Celsius. Për 24 orë, me vendyn do tjetë në ndikimin e rryma vajrore të ftohta kontinentale. Moti do tjetë me kthjellime në zonën perëndimore. Në zonat malore, ngrica dhe akulli do tjenë prezente, por edhe fenomeni mjegullës. Temperatura do tjenë me rënje në mëngjes. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë, natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.